أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahu Xhelashanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur. Na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar. Na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar, në ligjëratat e mëhershme, kemi folur për ekzistencën e Zotit të madhruar dhe cilësitë e tij. Por sot, një numër i njerëzve në botë kanë zgjedhur të mos besojnë në Zot, për arsye të ndryshme, të cilat do të mundohemi të gjejmë përgjigje në këtë ligjëratë. Kush janë ateistët? Ateistët janë mohues të Zotit, të cilët nuk pranojnë se ekziston një qenie supreme që ka krijuar dhe udhëheq me rendin e univers. Ateistët, në fakt, mohojnë çdo gjë të padukshme, si engjëjt, djajt, botën tjetër, mohojnë pejgamberët dhe librat e shenjtë. Ata nuk pranojnë asgjë që proklamojnë fetë hynore. Numri i tyre kohës së fundit ka hapruar dukshëm, ku shkak për përhapjen e kësaj doktrine është padyshim largimi prej fesë së vërtetë. Sipas një statistike të vitit 1994, në botë ka pasur 140 milion ateistë, kurse sot, ky numër përflitet të ketë arritur numrin 500 milion. Por se këto numra nuk është e mundur të merren si plotësisht të saktë. Në fakt, me këtë problem, ballafaqohen edhe shumë shtete islame, sepse bota është shndruar në një fshat global, në të cilin mjetet e informimit me shpejtësi maramendse përhapin informatat e ndryshme. Arsyet e rënjes prej e këtyre predikimeve ateiste apo naturaliste janë të ndryshme dhe të shumta, por ndër faktorët kryesor mund të përmendim mjetet e informimit, interneti, literatura ateiste, shkollat laike, ballafaqimi me kulturat e huaja, mospasja diturit të mjaftueshme mbi fenë të cilën e ndjek, mosinteresimi për mbrojtjen e vlerës fetare dhe arsye tjera. Pa marrë parasysh arsye që e kanë sjellur deri në këtë nivel, ne dëshirojmë që të tërheqim nga humbja e botës tjetër të gjithë ata që kanë rënë viktimë e kësaj ideologjie. Në vim, do të përmendim disa prej arsyeve që më së shumti përmendin ateistët si shkak i ndjekjes së kësaj bindjeje, duke dhënë edhe përgjigjet për problematikën në fjalë. Disa prej ateistëve kanë rënë në këtë bindje shkaku i mendimit se çdo gjë duhet të arrihet përmes hulumtimit dhe vërtetimit shkencor. Çdo gjë duhet të shikohet me kritikë dhe analizë, e asgjë të mos merret e gatshme. Por a është e mundur që të hulumtohet çdo gjë? Vallë njeriu ka kapacitet që të arrijë të perceptojë çdo gjë që ekziston? Apo ka edhe me miliona gjëra të cilat logjika njerëzore ende nuk ka arritur t'i definojë? Mendja njerëzore është e kufizuar, njëjtë siç është i kufizuar shikimi, dëgjimi, nuhatja, prekja dhe shijimi. Edhe mendja e njeriut i tubon informacionet për të formuluar një ide në bazë të informatave që çojnë në tru këto shqisa. E pasi këto shqisa janë të kufizuara, atëherë kuptojmë automatikisht se edhe mendja e njeriut është e kufizuar. E pasi njeriu është krijesë me kufi, si dëshiron të perceptojë dhe analizojë Zotin i cili është përtej kufive dhe dimensioneve? Mënyra shkencore e elaborimit të fakteve nuk mund të përfshi Zotin, pasi shkenca merret me gjëra fizike, kurse Zoti nuk është trup fizik. Të përdorësh këto mekanizma për të definuar Zotin, është si kur të mundohesh të arish njohjen e mjekësis në bazë të shkencës së arhitekturës. Nëse nuk i besojnë Zotit, përse ne duhet besuar shkencëtarët? Kush na garanton se hulumtimet shkencore janë totalisht të sakta, kur shohim se shumë teori shkencore që janë plasuar në fillim, më pas janë vërtetuar si jo shkencore dhe kanë ardhur përfundime të reja? Si të besojmë shkencën e cila ka dështuar të na tregoj se si kemi ardhur ne këtu në ekzistencë? Pre nga erdhi universi, ata tentojnë të sjellin si argument evolucionin apo molekulën, por prej ardhjen e tyre dështojnë të argumentojnë. Po ashtu,
evolucioni është një proces si pas tyre që duhet të kalojnë mira vite për të realizuar, që përsëri as pak nuk është shkencore, sepse nuk mund të dëshmohet për mes shqisave dhe metodove të ulumtimit që vet ata i paraqesin dhe i aplikojnë. Kush ka parë deri sot një kafsh të evoluoj në një kafsh tjetër? Si është e mundur që njeriu të ketë ardhur prej majmuni? Përse nuk shohim sot majmunët të bëhen njerëz, apo njerëzit të evoluojnë në diçka tjetër? Nëse u thot prej nga argumenti se ka evoluar ndonjë gjallës, ata do të thonë se ne u besojmë shkencëtarve, ku bie në besimin e verbër, të cilin ata me gjithë shpirt mundohen ta luftojnë. Zoti kërkon prej neve që ta besojmë. E nëse do të mundoheshim ta prekim dhe shohim atë, atëherë ajo nuk do të ishte besim. Po ashtu, nëse Zoti do të vërtetohej përmes mjeteve shkencore, nuk do të ishte Zot, por lëndë shkencore. Kurse të gjitha këto nuk aplikohen në Zotin, sepse ai nuk është lëndë, por krijues i lëndës, i cili është i pavarur për krijesa dhe universin. Ateisti thotë se Zoti nuk mund të hulumtohet me metoda shkencore dhe eksperimente. Po vallë, njeriu me mira vite në ekzistencë, ende nuk ka zbuluar pajisje dhe mënyra për të hulumtuar gjërat të cilat i sheh me sy. E si dëshiron të hulumtoj atë që nuk mund ta sheh? Njeriu ende nuk ka arritur të gjejë pajisje dhe mënyra se si të shohë galaktikat e largëta, kurse dëshiron të sheh krijuesin e atyre galaktikave. Për të ardhur në përfundime logjike, nuk na nevojitet me çdo kush shkenca dhe shqisa, sepse nëse pyesim veten për ekzistencën e para ardhësve tan, 10 breza më parë, ne jemi të bindur se ato kanë ekzistuar, edhe pse ne nuk i kemi parë asnjëherë. Pra, shqisat tona nuk mund ta hulumtojnë këtë, por se jemi të bindur, sepse e dim shumë mirë se kemi ardhur prej diku, e nuk kemi krijuar ne veten tonë. Shqisat na japin ndonjëherë edhe informata të mangëta. Ndodh të shohim gjëra që në realitet nuk ekzistojnë. Shembull, njeriu në shkretëtir ka halucinacione se gjendet diku ujë, por në fakt aty nuk ka asgjë. Ateistët thonë se ne besojmë ekzistencën e krijesave dhe universeve të ndryshme, por se mohojnë se ato kanë një krijues. Ne themi se për të realizuar detyra matematikore duhet një mendje e mprehtë dhe e ditur. E kur për një shkencë të tillë nevojitet një i ditur që t'i realizojë, atëherë si është e mundur që gjithë ky precizitet në ekzistencë, në qej e në tokë, në njerëz dhe kafsh, të mos ketë një qenie inteligjente që do të kishte krijuar me këtë precizitet? Po ashtu, nëse na pyesin në lidhje me një kompjuter, do të pohonim se ajo është gjurmë e një shkencëtari të ditur dhe të mençur. Ai që pranon ekzistencën e kompjuterit, por mohon shpiksin e saj, ai me të vërtetë është një njeri konfuz. Si mund të pranojmë ekzistencën e botës, por të mohojmë se ajo ka një krijues? Njëherë, dietari nga Jemeni, Abdulmejid Zendani, në debat me një ateist i cili mohonte Zotin, i tha: "A beson se kjo llambë që kam në dorë ka si përbërës qelqin?" Ateisti tha: "Sigurisht, e shoh me sytë e mi." Dietari e pyeti: "Ai që e ka prodhuar këtë llambë, a posedon të pjesë metalike për llambën?" Ai tha: "Sigurisht." E pyeti përsëri: "A e kishte mjeshtrinë e duhur për ta përpunuar metalin dhe për t'ia përshtatur atë grykës së qelqit?" Ai u përgjigj: "Besoj se po." Më pas e pyeti dietari: "A mendon që ai ishte i sigurt që nëse rryma elektrike do të kalonte nëpërmjet telave të kësaj llampe, ajo do të prodhonte dritë?" Ai u përgjigj: "Po." Atëherë dietari tha: "Kjo do thotë që ti beson disa cilësi dhe mjeshtri të prodhuesit të kësaj llampe, apo jo?" "Por ai ke parë prodhuesin e kësaj llampe?" "Jo," u përgjigj ai. Dietari tha: "Atëherë, si i beson cilësit, aftësit dhe mjeshtrinë e ti, ndërkohë që ti nuk e ke parë?" Ai më tha: "Nga që shoh prodhimin e ti." Pastaj Zindani tha: "Kështu është edhe Zoti me krijesat e ti. Ti mund t'i njohësh disa cilësit e Zotit, duke parë krijesat e ti." Ne nuk mundemi të mohojmë Zotin vetëm për faktin se nuk e shohim atë, sepse ka edhe shumë gjëra tjera që syri njeriut nuk ka aftësi t'i sheh. Ne të gjithë e dim se posedojmë dashuri për të dashurit ton, apo urrejtje për armiqt tan. Por vallë, cili ateist deri sot e ka parë dashurin apo urrejtjen se çfarë forme ka? Po ashtu, ne jemi të bindur se pajisjet elektronike punojnë me valë, kurse valët askush nuk i ka parë me sy se si duken.
E a është kjo një dëshmi se ato nuk ekzistojnë, vetëm se syri jo nuk i sheh? Syri njeriut nuk e sheh as erën që fryn, nuk e sheh as rrymën elektrike, elektricitetin, fushën magnetike, nuk e sheh as dritën e diellit që vjen në tokë dhe shumë gjëra tjera që nuk mund të përmenden të gjitha. Po edhe shpirti i njeriut është diçka që nuk mund të shihet, edhe pse jemi të bindur se ekziston. Nëse e pyesim çdo kë se çka e mbajti në jetë trupin e vdekur, do të përgjigjen se ishte shpirti. E pasi nuk e pam shpirtin kur doli prej trupi, si duam të shohim krijuesin e shpirtit? Po edhe mendjen që kemi në kokë, jemi të bindur se e kemi, por se asnjëherë nuk e kemi parë. A do thotë kjo se mendja nuk ekziston? Disa teist thonë se çdo gjë në ekzistencë ka ardhur rastësisht dhe nuk ka një krijues. Teoria e rastësisë është si kur të thuar se është e mundur që një person i cili posedon një thes me miliona shkronja të ndryshme, të cilat në rastin e hedhjes së tyre në tokë do të formulohen vetë dhe do të paraqesi një temë apo libër të plotë. Apo të fusë në një dhomë disa pjesë të një automobili, ti plasë ato me ndo një bombë që kur të hapë derën e dhomës të gjejnë brenda një veturë perfekte. Kështu është edhe teoria e ateizve, të cilë thonë se universi filloi nga një plasje e madhe dhe u formua çdo gjë në të me precizitet, por se nuk ka një krijues i cili i dha fillim. Nëse një gur të vogël në tokë duhet ta shtyjmë që të lëviz, si është e mundur atëherë që gjithë këto trupa qiellor të lëvizin e mos ketë askush që t'i vënë në lëvizje? Ateistët e mohin Zotin e pastaj i japin përparësi asgjës, e nëse u kërkohet argumentojnë asgjën dhe se çka është ajo, ngelen të heshtur. Valë si është e mundur që 0 plus 0 të jetë e barabart me 1? Nga 0-ja aprodhohen numra? Disa ateistë thonë se studimi dhe shkenca të shpijen drejt ateizmit. Kjo nuk është e vërtetë, pasi studimi mirëfillt dhe me analizë të tregon se gjërat që studion nuk kanë mundur të vinë rastësisht në këtë botë dhe të jenë formuar nga asgjëja. Studimi mirëfillt të çon drejt besimit në Zot, siç kanë vepruar një numër i madh i shkencëtarëve. Disa ateistë thonë se feja e kundërshton shkencën. Por kjo është një deklarat e pa analizuar si që duhet, sepse feja nuk bie në kundërshtim me shkencën. Mund të jetë Biblia ajo që kundërshton shkencën, por jo Kurani dhe feja islame. Feja islame që në ajetin e parë e stimuloi diturinë dhe ngriti atë në nivel të lartë. Feja islame i dha mundësi mendjes së njeriut të studioj dhe analizoj, me të vetmin qëllim që të arrijë të vijë në besim. Mu për këtë, nuk mund të quhet feja besim i verbër, pasi feja kërkon nga njeriu që të hulumtoj e më pas të besoj. Shumë ateist ofendojnë fejnë dhe lavdrojnë shkencën, duke haruar se shkenca dhe shkencëtarët janë përgjegjës për krijimin e atomit dhe bombës atomike, e cila zhduk me miliona njerëz. Po ashtu, shkencëtarët dhe hulumtuesit kanë menduar fabrikat e mëdha, të cilat punojnë në bazë të teknologjisë, por se nga ana tjetër ndotin ajrin vazhdimisht, kështu është edhe me veturat, armët dhe shumë shpikje tjera. Disa njerëz janë bërë ateist të indignuar dhe irrituar nga veprimet e njerëzve fetar dhe veprimet e institucioneve fetare si kisha dhe xhamia. Por duhet pasur të qartë se njerëzit nuk janë përfaqësuesit e fesë dhe për të kuptuar një fe, duhet lexuar librat e tyre e jo veprimet e ndjekësve të asaj feje. Nëse shohim tifos huligan të një klubi sportiv, nuk do të thotë se janë të nxitur prej klubit sportiv, por se prej emocioneve personale, edhe pse mbajnë veshur fanelat e klubit. Nëse shohim një veturë të tipit më të ri, që është ndeshur në mur, nuk do të thotë se vetura ka qenë e keqe, por se mundet të ketë qenë shoferi pa aftë. Edhe feja nuk mund të jetë përgjegjëse për aktet e njerëzve të pavetdijshëm, të cilët shfrytëzojnë fen për të plotësuar nevojat e tyre egoistike. Disa ateist akuzojnë fen për vrasje dhe luftra, të cilat kanë ndodhur në emër të fes. Por, edhe këto luftra në të shumëtën e rasteve janë nxitur nga dëshira për pozita udhëhecse, sesa për hir të Zotit. Po ashtu, mund të kenë qenë të ndikuara nga faktorë të ndryshëm, si padituria, egoizmi, pushteti, hakmarrja e tjera. Po nga ana tjetër, nuk duhet harruar se jo edhe të gjithë ateistët janë aq paqësorë sa paraqiten, sepse nëse shikojmë historinë më të re, shohim se edhe ateistët janë përgjegjës për luftra tragjike. Shembull mund të përmendim ateistin Karl Marx, ku shumë shtete përvetësuan ideologjinë e tij dhe kryen masakrat e papara.
Prej tyre mund të përmendim Leninin, Stalinin dhe Mao Zedongun, ku gjatë periudhës sa sundonin janë zhdukur mbi 85 milion njerëz. Edhe në shqiptarët e kemi pasur një të tillë, Enver Hoxha, i cili në vitin 1967 e shpalli Shqipërinë si shteti i parë ateist në botë. Mos e harrojmë edhe shtetin e vetëm diktatorial, Koreën, ku shteti është i prirur prej ateizmit. Këta të gjithë luftuan fenë, por se u zhdukën, kurse feja ende është në botë sot e kësaj dite. Shohim se në çfarë udhëheqje dhe dominimi solli ateizmi. Disa ateist thonë se sot në botë ka shumë dhunë fetare dhe varfri, e sikur të kishte Zot, do të kujdesej që të ketë rend në tokë, e jo kaos. Nëse pyetemi se përse ekziston kaq shumë e keqe në botë, atëherë si të shpjegojmë se përse ka aq shumë të mira në botë? Ne mund të shohim pikën e zezë në fletë të bardhë, por harrojmë se hapësira e të bardhës është shumë më shumë se hapësira që zë e zeza. Andaj, edhe nëse ateistët shohin vetëm të keqen që ndodh në botë, duhet që jenë transparent dhe të përmendet edhe e mira, sepse në sajtë të këtyre mirësive, njeriu nuk i humb shpresat asnjëherë për ditë më të mira. Nëse ka të këqija në botë, nuk do thotë se Zoti është i pakujdesshëm ndaj robërve të tij, po as që nuk kupton se Zoti është i keq, por se nuk kupton se tek ne njerëzit ka vdekur njerëzishmëria. Ateistët shpesh thonë se Zoti është i keq, ai krijoi shejtanin, krijoi të keqen që njerëzit të vuajnë në pafundësi. Por, kjo është një tezë e gabuar, sepse buron nga ignoranca. Nëse do të pyesim veten se a ekziston nxehtësia, të gjithë do të themi po, sepse përjetojmë. Kurse ekzistenca e të ftohtës është relative. Ajo nuk ka ndonjë burim energjie, por se është mungesë e nxehtësisë. Pra, ftohti në thelb nuk ekziston, por se vjen në shprehje në moment kur mungon nxehtësia. Nxehtësia ka shkallë të pakufishme, kurse i ftohti ka kufi. Ai mund të arrijë deri në -273 gradë Celsius. Kurse më poshtë se kjo, nuk mund të shkoj, që do thotë se i ftohti nuk ka ndonjë burim të vetin prej ku fillon, por se është mungesë e nxehtësisë. Ngjajshëm do të kishim përmendur edhe dritën në raport me errësirën. Ndonjë ateist mund të pohojë se ekziston errësira, por në fakt errësira është diçka që ne e shohim, por në esencë nuk ekziston. Por ekziston drita. E në mungesë të dritës vjen në shprehje errësira. Burim i dritës mund të jetë dielli, yje, qiriu, llamba elektrike, por nuk kemi diçka që prodhon errësirë. Sikur errësira do të ishte diçka, do të mund të prodhohej, por sa ajo në realitet nuk ekziston, por është mungesë e dritës. Edhe ajo që quhet padrejtësi, në thelb nuk ekziston, por është mungesë e drejtësisë. Nuk ekziston e keqja, por se mungon e mira. Disa ateist thonë se nëse është një zot, përse ka shumë religionet të ndryshme? Në fakt, feja është një. Allahu Xhaleshanu ka zgjedhur fejnë vetë me islame, por se nga njerëzit janë shpikur religionet të ndryshme. Shembull kemi budizmin, konfucionizmin, idhujtarin e shumë religionet tjera kanë burim njeriun e jo zotin. Që do thot, njerëzit kanë shpikur hyni dhe i kanë konsideruar të shenjt, që në fakt nuk janë të tillë. Po ashtu, nëse marim fen hebreje dhe krishtere, ato në fillimin e tyre ishin të vërteta, por me kalimin e kohës në librat e tyre të shenjta, depërtoi dora njerëzore dhe devijuan mësimet e vërteta. E vetmja fej që nuk ka pasuar asnjë ndryshim dhe nuk ka ndërhyrë dora njerëzore, është feja islame. Ndonjë ateist mund të thotë se ju besimtarët e konsideroni çdo herë tjetrin gabim, me çka ngjallni konflikte mes njerëzve. Edhe kjo nuk është argument kundër fesë, sepse njerëzit bëjnë veprime të ndryshme dhe veprat e tyre nuk merren për argument për të gjykuar një fe. Po ashtu, nëse shohim ateistët, edhe ata çdo herë kritikojnë të tjerët që nuk mendojnë si ata, kritikojnë fe dhe filozofi tjera duke i konsideruar të paaftë, të verbër e gjëra të ndryshme. Vallë, a nuk është edhe kjo nxitje e dhunës dhe konfliktit? Shpesh në retorikën ateistëve, gjejmë kritikën ndaj fesë, shkaku i maltretimit të gruas dhe nënçmimit të saj nga ana e fesë. Por dhe kjo nuk është e saktë. Po është e vërtetë se në disa shtete lindore kështë trajtohet gruaja, të prirur nga kultura dhe tradita naive, por sa ata nuk reflektojnë ligjin islam, pasi pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem asnjëherë nuk ka rrahur gratë e tija.
Transmeton Aisha radiallahu anha, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk kishte rrahur me dorën e tij ndonjë njeri, as prej grave apo shërbëtorëve të tij. Këtë hadith shënon Imam Muslimi. Mos harojmë se sa është ty për gruaje në lindje, aq më shumë është e keqtrajtuar edhe në perëndim, ku me mira gra brenda ditës janë viktimë e dhunës familjare. E këta nuk inspiron feja islame që t'i rrahin gratë. Vetëm në vitin 2014, në Maqedoni kanë qenë viktimë e dhunës familjare mbi 4500 gra. Kurse në Amerikë, në nivel vjetor, ky numër arrin në 4 milion viktima mbrenda vitit. Gjatë çdo minute në policinë e Amerikës nga 2 gra paraqesin raste të dhunës familjare. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo e katërta grua është viktimë e dhunës familjare, kurse nga 3 gra për çdo ditë humbin jetën nga partnerët e tyre brutal. Në çdo 9 sekonda atje rrihet nga një grua. Pra, nuk mund të akuzohet feja për dhunë ndaj familjes, por se fajtor është natyra brutale e njeriut. Disa ateistë thonë se ne nuk duam të ndjekim fe, sepse dëshirojmë të jemi të lirë. Po edhe liria ka kufin të vetë, sepse nuk ekziston liri absolute askund, as edhe në shtëpinë tënde, e jo më gjërë. A mundesh në ndonjë shtet diku në botë të bësh çka të duash në emër të lirisë, të vjedhësh, të vrasësh, të bërtasësh, e gjithë kjo në emër të lirisë personale? Kjo nuk ekziston askund, e si dëshirojnë që Zoti mos të shpallë ligje dhe udhërrëfyes e njerëzit të jetojnë në hos? Edhe kjo nuk është as pak e ndonjë vlerë të veçantë që pretendojnë disa prej tyre. Mobile, edhe vlera morale është dëshmi e ekzistencës së Zotit, sepse sikur mos të kishte vlera fetare, njerëzit do të shndroheshin sikur kafshët pas një ligj dhe sistem që rregullon raportet në mes tyre. Si do të dallojmë të mirën dhe të keqen nëse nuk do të kishte fe? Por Zoti na tregon se çka është e mirë dhe çka është e keqja. Disa ateist e kundërshtojnë fen, sepse thonë që zjarri i xhehenemit që paraqet feja si dënim është tepër barbar si nocion fetar dhe i ashpër. Po vallë, ku mbet drejtësia absolute? Përse masakruesit dhe dhunuesit më të këqij të kësaj bote të mos e marrin dënimin e merituar? Edhe njeriu ka shpikur burgun për njerëzit e padëgjueshëm dhe zullumqar. E vallë, ata që në këtë botë meritojnë dënimin, përse të mos e meritojnë edhe në botën tjetër? Të kemi mëshirë ndaj kriminalëve më të këqij të historisë, si faraoni, Hitleri e shumë të tjerë, kjo nuk tingëllon as pak njerëzore dhe humane. Shpesh ateistët bëjnë pyetje se, nëse ka Zot, kush e krijoi Zotin atëherë? Kjo është një pyetje që shejtani e çon në mendjen e njerëzit. Andaj edhe shejtani mund të konsiderohet themeluesi i teorisë ateiste. Transmeton Ebu Hurejrë radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, shejtani do t'i vijë njerëzit dhe do t'i përshfërit në kokë. Kush e krijoi qiellin? Kush e krijoi tokën? Do thot njeriu, Allahu. Por pastaj pyet me veten, e kush e krijoi Allahun? E kush ndjen diçka të tillë? Le të thot amantu billahi wa rasulihi, besova Allahun dhe pejgamberin e tij. Këtë hadith shënoi Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në sahihet e tyre. Pra, ateistat përsëri në këtë pikë pranojnë se ka një krijues, pasi kërkojnë krijuesin e parë, por se nuk mund të imagjinojnë se ai nuk është i krijuar. E si mund të jetë Zot ai që është i krijuar nga dikush tjetër? Vet fakti që ai nuk ka paraprijes dhe nuk e ka krijuar dikush tregon se ai është Zot dhe ka shpikur gjithçka. Me këtë pyetje ata doan të thuan se çdo krijesë ka nevojë për krijues. Pra fillimisht besojnë në krijuesin, mandaj pyesin kush e krijoi atë. Nëse i pyet ata se çka ka para numrit 3, do të thonë numri 2, e çka ka para dyshit, do të thonë numri 1, e para kësaj nuk ka më numër përpose zeroja, e cila nuk ka vlerë matematikore. E pasi para numrave matematikor nuk ka diçka para njëshit, atëherë si do të ishte e mundur që para njëshit të vërtetë që është Allahu të ketë diçka? Ai është i përhershëm pa fillim dhe pa mbarim. E vetë debati i tyre mbi Zotin tregon për ekzistimin e tij, sepse sikur të mos ekzistonte, nuk do të kishte debat në lidhje me diçka që nuk ekziston. Sikur mos të kishte Zot, edhe ateisti nuk do të ishte ateist, sepse nuk do të kishte këtë mohonte. Edhe shejtani i mallkuar, edhe pse është mohues i dhuntive të Zotit, por përsëri e pranon se ekziston Zoti, kurse ateisti është më mohues se shejtani, sepse refuzon ekzistimin e Zotit.
Ne shpresojmë që këto fjalë sadopak të prekin në ndërgjegjen atyre që mbajnë mendime të tilla, që të ndryshojnë sa nuk është vonë, sepse më pas nuk ka rikthim. Edhe pse ata nuk e besojnë botën tjetër, por se ajo është një realitet që do të vijë më pas. Njëherë një mohues debatoi me Alion radiallahu anhu dhe i tha: "Unë nuk besoj në botën tjetër." Alion radiallahu anhu i tha: "Ti thot se nuk ka botë tjetër, unë them se po. Nëse unë besoj se ka diçka pas vdekjes dhe në fund del që nuk ka pasur, a humbi unë diçka?" Mohuesi tha: "Jo." Aliu i tha pas kësaj: "Po nëse ti nuk beson botën tjetër, e kur të vdesësh del që ajo ekziston, ti a humb në këtë rast?" Ai tha: "Po, e humbi botën tjetër." Pra, ne që besojmë, nuk kemi çka humbim, pasi nëse është e vërtet dhe ajo padyshim që është e vërtet, ne fitojmë. E nëse ai që nuk beson dhe kur të vdes del ndryshe nga ajo që ka besuar, ai humb përgjithmonë botën e përjetme dhe do të jetë në vuajtje të përhershme. Andaj, i dëshirojmë të mirën dhe largimin nga kjo rrugë e cila e shpije në mohimin e krijuesit, që i ngjan sikur një njeriut i cili mohon prindrit e vet. Shpresojmë që njeriu me mendje të shëndosh të mos përfundojë në mohimin e Zotit, por se në njohjen dhe adhurimin e Tij. Për fund, ju ngeleni për zemërsisht të përshëndetur me përshëndetin islame. Assalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.